Të flasim pak për kategoritë ato më profesioniste dhe amatore që janë në brenda këtij festivali. Fotografët për mendimin tim kanë një kritikë të madhe, në thojsa, shumë madhe nga ndajime personale që duhet patjetër të bëjnë më tepër për promovimin e natyrës. Më thënë, dakord, janë fotografit show të fotografit portretit të vajzave, të modës, etjer, por duhet t'i kthehen dhe natyrës, se është një mrekulli, dhe ka një problem Shqipëria, e se bukur në fillim, është Tirana do jetë si ka qenë si është, po dhe Librat e Rivierës, nuk janë më si, po të bëjnë tani një skanim, është komplet tjetër atmosferë. Por është atmosferë transitore, sepse një investim, kur mbaron, nuk është njësoj si faza kur rëndërtohet. Sepse koment për të folur keq ka. Fillim është balte, nuk e arë një gjerman kur fotografova hidrocentralin e Ashtës, i cili më tha që në fillim që e pa që unë vrejta në fëtyrë kur traktori po merte ato lumin e bukur dhe ato shelgje që ishin në bushat dhe lajshin fëmijët atje, tha, falte a zotëri, ne vetëm do e shqetësojmë natyrën për një fazë. Dhe ne, ti do jesh dëshmitar kur ti jesh dhe unë isha në inaugurimin e hidrocentralit, ashta një, ashta dy, dhe pash me gjithmonë një gjithë mrekullues. Bërë nga Gjerman, e këthyër çdo gjë në vend e vetë, po ato shelgje ishin atje, me një kurim më të madhë, më të mirë të rrjedhës së ujit. Pra, por ai ma tha, që në fillim se e pa që unë u vrejta, ne vetëm për shqetësojmë. Kështu që po dhe ndërtimet e Shqipërisë, themi drejtën, tani për shqetësojmë. Por në momentin që do mbarojnë, ashtu si do bëhen, kam përshtypjen që do kemë një diçka plus, sepse do kemi infrastrukturën gjelbër të tjerë e tjerë. Një sfide njeriut me natyrën, Fjodora, mbetet gjithmonë kjo që një pjesë kërkon moderne, do më dhe këto plajët e bukra anës detit, me këto viletat, me pishina për para, dhe duan të gjë, se për këta është që ikin dhe në gjithë botë. Një pjesë tjetër që Alketi sigurisht është... Jo, mua nuk më bëjt të shkoj. Plajët e virgjera... Kërkom plajët e virgjera vëndë. Më kërkom shpirti një vënd në Adriatik dhe unë të shi jam partizani, një nga partizani, shala më thimi vetëmi që them që plajët e Adriatikut në Shqipëri janë shumë herë më të mirë se plajët e Jonit. Sepse kanë plazhe masive, kanë plazhe masive, kanë rër të begat, kanë gjelbrim mrapa dhe t'japin mundësi aktivitetit fizik. Kanë det të cekët, mund të bësh aktivitet fizik. Në ujë, në jashtë, në rër, Velipoja ka 30 metra, 40 metra rër, larë brejnë. Velipoja është një nga plazhe që është fitness i shqiptar dhe në naje pleksione në vite, që qa mund të bëjnë njerëzit përveç se trinë det, në juajnë bishvolej në brava, pra ka në rjetën e bishvolej, gjithë plazhet atje, pra bëjnë një aktivitet.